përshëndetje, mirëse dhe... Mirëse gjatë. Ndjesia e parë për këtë mbrëmje në momentin që shkelen të pion e koq. Si Liza në botën e qudira, drita, shumë bukur. Për mrekulli. Çfarë prati nga kjo mbrëmje dhe çka duhet të presin shikuesit tonë nga kjo mbrëmje? Unë i di që Blerona si çdo herë e ka organizuar në mënyrë më të mirë të mundshme, edhe e di që ka mega artista, shumë të mirë, ndërsa shikuesit kanë me pas çka me pa edhe me ndëgju. Jashtëzakonisht këngë të bukura. Flasim pak për vitin 2025, si ka qenë për ju? I mirë, normal si krejt njerëzit me halle, me derte, me të mira, me gëzime, me idhime, por në përgjithësi ka qenë shumë i mirë, edhe derisa kemi shëndetin, jemi në rregull besoj. Po çka pret nga 2026-a? Nuk është që kam ndonjë pritshmëri sa i përket 2026-s. Ajo që unë uroj është më pas shëndetin, lumturinë, edhe për vete dhe për krejt shqiptarët anë e mban botës. Zuar jona, e inshallah festojna një vit të ri sa më të bukur, sa më të mbar. Inshallah, me juve, natyrisht që po. Faleminderit.